Ish presidenti francez Nicolas Sarkozy nuk do ket të ketë të lehtë të rikandidojë për postin e presidentit të Republikës Franceze në vitin 2017. Disa përgjime telefonike janë legjitimuar nga gjykata e apelit franceze si të vlefshme. Tashmë ish presidenti duhet të përballet me akuzat e reja për korrupsionin dhe trafikim postësh të larta pune dhe influencë me anë të pushtetit. Për disa muaj ish përflitej një çështje e tillë, por asnjëherë nuk ishte zyrtarizuar. Vendimi i gjykatës së apelit e bën kandidimin e ish presidentit Sarkozy akoma edhe më të vështirë. Fillimisht duhet e tuar ngjarja, nëse emri është presidenti Delipastre, atëherë ai do ket të ketë më të lehtë të kandidojë për kreun e qeverisë franceze, dëshirë të cilën nuk e ka mohuar asnjëherë. Një hetim i vështirë dhe i mediatizuar së tepërmi për Nicolas Sarkozy, i cili është i dyshuar për nxitjen e gjyhtarit të lart, Gilbert Azibert, me qëllim përfitimit të informacioneve konfidenciale mbi një rast ligjor në progres. Në këmbim ish presidenti i kishte premtuar se do të ndërhynte që gjyjtari të merrte një punë prestigjioze në Monaco.